që bën, sa tallë të ishte Romeo, shive qik. Pengër. Shive, shive, që jam në Romeo, në tallë. Ajo tallë në Romeo, në tallë me Megan. E kuptonë të që bërë të vërë. Shive, ma qaj bënë, më bërë. I reciton poezi për para, shke. Po reciton poezi? Ku dyrë, ju, wow! Ati po bënde sot në gjesë, që po tonë dhe që të savajgje. Qaj bënë e idit kjo, e qaj mund. Po zhegle? Vete, me muj hasë pak sharangosht, me vozohet, dje. Më mori mali! Dhe me mu ka dalë kjo. Këshu me djali jeti që shkoj një përdu. Pa to i ka këshu më burë? Pa, ta i ka. Hejdi në Romeo, më zi pse i ka ka shlet me ta nuk e kuptoj. Pse ka nejt bashk, e kanë bo bashk gjithë gjënë. Dhe ajo që ka bo? Si fillim ka pas nevoj, se ishte ngrop, sa që i ka fitu të rënë vetë, ajo i ka drejtu. I ka lëshu, i ka lëshu, i ka thafë. Po pse se ma men që i vide i thosht dhe di hajde, ku ishte të folë me ty, mos shko, mos bëj. Ullo, ullo e zonin. Po, për mu. E kanë dëgju dhe ata, e kanë dhonë këtë mundësi. Po e kanë marë, pe e aktje ma ka marë më Romeo në. Po, po. Jëmë dëshmitar, po më debatet e mija. Po se ku